Është realizuar në Shkodër një seminar me parukier dhe estetist nga Anika Beauty Excellence. Qëllimi i këtij seminari ishte përveç njohjes së produkteve më të reja që sjell në Shqipëri ky emër, të njiheshin parukieret edhe me teknikat më të reja të trajtimeve të flokëve, por jo vetëm. Zhvillohet një seminar i Anika Beauty Excellence. Janë të ftuar të gjithë parukieret nga gjithë Shqipëria. Për këtë arsye, sot kemi ftuar dhe teknikun internacional të Anikës, Samuele Manera, i cili do na shpjegoj për çdo produkt me detaj. Janë trajtimet e flokut, keratina e pastër, botoksi dhe shtrirja e flokut më tepër se 3 muaj. Prezent në këtë seminar të rëndësishëm për këtë kompani, ishte tekniku internacional Samuele Manera, i cili shpjegoi për të pranishmit se cilat janë teknikat më të reja të trajtimit të flokëve dhe produktet më të mira tashmë dhe në tregun shqiptar. Il seminario di oggi tratterà il brand Anika. Është një trajtim excellent, pra një kompani për trajtimin excellent të flokut. Sidomos 5 linjat e saj, të cilat zhvillohen, janë shumë pak të njohura në tregun sot. Për të dhënë një shërbim për flokun, i cili asnjë në këtë treg nuk është i aftë që të japë. Kjo kompani sjell në treg produktet profesionale për sadhone estetik, duke bërë diferencën për sa i përket cilësisë. Gama e gjerë e produkteve jep mundësinë klientëve të kësaj kompanie që tashmë të bëjnë zgjedhjen e duhur.